Kryeministri Edi Rama ndau një episod të ndodhur në ambientet e kryeministrisë, ku sipas tij kishin shkuar disa agjentë të BKH-së, por nuk kishin dorëzuar armët tek dera, sipas rregullores së Gardës së Republikës. Në episodin e podcastit Flasim, Rama u shpreh se ka bindjen që ka ardhur koha e një reflektimi serioz, profesional dhe ndërinstitucional për të bërë drejtësi të pavarur. Unë nuk do të ndjek kurrsesi logjikën e mbrapshtë të dënimit me indicie as në këtë rast, po do të mbetem tek bindja se këto dy indicie tejet shqetësuese nuk provojnë se protagonistëve të pavarësisë drejtësisë u ka marrë koka erë. Dhe u është mbushur mendja se ata janë shteti, ata janë ligji, ata janë drejtësia, si puna e ca trimoshave të BKH-së, për të cilët kam dëgjuar shumë çudira, po kishin ardhur një ditë në godinën e Këshillit të Ministrave dhe nuk donin të linin patllaken tek dera, sipas rregullores së sigurisë së lartë të Gardës së Republikës. Pra, nuk dua kurrsesi të them se ferrat e mendësive dhe sëmundjeve të vjetra e kanë marrë uratën e drejtësisë së re, por dua të ndaj me të gjithë bindjen se ka ardhur koha e një reflektimi serioz, profesional dhe ndërinstitucional për të ndarë beben e sapolindur nga ujërat e pistë në një proces historik ku duhet të garantojmë me doemos suksesin e reformës në drejtësi. Duhet të garantojmë me doemos pavarësinë e gjyqësorit, po ku po ashtu nuk mundet kurrsesi të lejojmë me doemos që kura të bëhet problem më i madh se sëmundja, duke rrezikuar liritë, të drejtat dhe frymëmarrjen e administratës dhe të ekonomisë së vendit.